Kartoni i jeshili mjetit për jashtë kufirit u kushton 450 euro, që prej rritjes së siguracioneve në tetor, por bazarin e bëjnë dibër të madhe. Tregjet e peshkopis janë braktisur, janë me qindra banor nga Dibra, Bulqiza dhe të komunave për rreth, që kalojnë çdo ditë doganën e Bllatës. Më marrni një ushqim në gjë. Çfarë ble tani? Voj, makarona, uris, sesher, që dumle. Pse është çmi më lirë këtu apo? Sigurisht. Sigurisht. Shumica e produkteve kalon nga Shqipëria drejt Maqedonisë, por çmimet atje variojnë nga 40 deri në 100 lekë më lirë. Çmimet e kanë arsyeshme, edhe ne jemi të kënaqur. Edhe çmimet këtu ke ju janë më lirësor dhe çmimet janë pa nohatje, po janë të njëjta si gjithmonë që vin ton vitit. E bën furnizim këtu drejt. Rritja e çmimit të karburanteve ka ndikuar në rritjen zinxhir të çmimeve në të gjithë vendin.